Rikthehemi në pjesa përmbyllur, pjesa katër e politiko për sonte, një debat i nxehtë, por gjithmonë konstruktiv, pa i kaluar kufijt e etikës së mirë. Dy gishta dhe shumë bishta në PD, ky ka qenë titulli i emisionit. Ka qenë duke na ndjekur edhe deputeti i Vlorës i Partisë Demokratike, zoti Arbi Agalliu, i cili është tani në një lidhje telefonike me ne nga Vlora, më duket. Mirëmbrëma, zoti Agalliu. Mirëmbrëma Lela dhe përshëndetje miqë vetëm në studio. Të përshëndesin edhe miqtë. Më duket se diçka shkoi pa thënë si duhet për sa kohë kërkove të lidheshe dhe ka të bëj me platformën Alibea. Ju më komunikuat në mesazh, me mesazhe, se janë 31 mbështetës. Unë atëre duhet të bëj tre saksime. Po. Së pari lidhu me platformën, është një diskutim që zgjati mbi disa orë në mbledhjen e fundit të grupit parlamentar dhe duke përfshirë dhe kolegët të cilët patën një reagim ndaj kësaj platforme, numri total i kolegëve të cilët janë në koherencë të plotë me platformën e diskutuar në mbledhjen e fundit të grupit parlamentar, është 31. Do të vijoj këtë diskutim edhe nesër në orën 16:00 që do të ketë ndërje të grupit parlamentar dhe do të shikoni dhe do të informoni se si do të shkojë. Së dyti, lidhur me eurobondin që është marrë nga qeveria dhe vota e grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Më lejoni dhe një të sqaroj që e para, Rama i ka votat në parlament dhe nuk ka pse grupi parlamentar i Partisë Demokratike të jetë pro ose kundër për ta marrë ose jo. Pra nëse do donë ta merrte, e merrte dhe pa votat e Partisë Demokratike. Mirë, po ka simbolikën nga Partia Demokratike, duhet të mërit të bëhet më bet. Dëgjoj sakt. Zoti Agalliu, po simbolikën politike e ruan votimi Prama. Më li të mbaroj diskutimin tim dhe pastaj jam i hapur për çdo komenti që ke. Po, në rregull. Ne kemi ne qendrimi që ne mbajtëm pro ka të bëj me eurobondin si shumë e markua nga institucionit ndërkombëtare Berzh, pasi dhe në kohën e qeverisës demokratike, Partia Socialiste, të gjitha uamarjet që janë bërë nda institucioneve ndërkombëtare, janë votuar pro. Hapni dhe shikoni proces verbale të kuvendit në këtë periudhë. Kuptoj. Pika 3. Dhe sa për të diskutuar që bashkoj votat PD-ja me PS-n në votim në eurobondit, këtu ne kemi bashkim shkrije në një shpineliris dhe nuk kam kemi bashkim të Berishës në metë që qfar s'kanë thëmë për njëri tjetërin, qfar nuk kanë akuzuar njëri tjetërin, një kanë shkanë me një për shpije njëri tjetërin dhe sot janë bashkë dhe klasin kundër korupcionit, klasin për të ardhme në tjere. Kështu që unë baj përgjësi vetëm për aktivitetin parlamentar dhe këtër e përgjësi të plot. Vota ka qenë në koherent në një marveshje të votimit në raport me institucionet ndërkombëtare, sikurse kanë votuar dhe PS-n në kohën e qeverisjes së Partisë Demokratike. Dhe e fundit, me që kolegu nga syri të vësh aty, me mua personalisht, kanë që mbi 4-5 të pas fakt, sepse janë detyruar 4-5 në bas telefonatës, nime kanë dyshuar titullin. E kanë bërë me dashe, po pa dashe, unë të nuk di ta them. Kështu që për të qenë korekt, të jenë të sak në atë që flasin dhe në atë që themi. Koka, mërëti... Pa një apo për qarë do loj komenti... Ok, falenderit, Agalliu. Kështë në pasak se ne kemi thirur dhe në emision, zotin Agalliu. Ka pas disa titut pasak i ka marrë në telefon për ndryshuar... Për cilën pjesë, për kemi kam folë vetë me nuk e di, sjarojnë në zotin Agalliu, dhe titulli është korrigjuar. Pare që nuk korrigjohet do të është e vërteta që... Nuk të digjoj sakë, të gjutem lela është korrigjuar si pas kërkesës që kemi bërë. Dhe unë e kam bërë korrigjimin e titullit e para, e dyta, e vërteta është që ajo që nuk korrigjojmë dot, është fakti që ju, zotri, i bashkuat votat në abstenim. I bashkuat votat në abstenim, kjo s'ka sens logik, po qa tua logu se ke 7 muaj që ke ndërtuar të mashtrime, si bashkuat votat në abstenim, njëris me pjesë në votu bashkuat ka votat. Fal, a qëfar e pengon të Partia Demokratike të voton të kundër kësaj? Lela,
Nuk është ky debati, jo të lutem, Gabat, lutem. Zoti Gabat, lutem, Koka, lutem. Mos ndërtoni kështjellën në ajër. Më le ta përmbyllim me që mos trim te kjo e borxhit se nuk është ky debati. Me që përmendemi thash, kam fol vetëm. Kam dy pyetje zoti Zoti Galliu, zoti Koka, nëse më lejon ti bëj një pyetje të ftuarit, se është duke ulltuar. Ke qenë në Vlorë këtë me procesin e zgjedhjes apo jo këto ditë? Edhe një herë kam qenë në Vlorë në procesin zgjedhor të brendshëm të Partisë Demokratike apo jo? Un kam qenë në Vlorë dhe shkoj si çdo fundjavë, nuk më ndalon dot askush të takoj miqtë e mi. Nuk thash të zotja Galliu. Desha dia keni qenë i përfshirë në procesin zgjedhor? Në procesin zgjedhor un nuk kam qenë i përfshirë, gjense duhet të arritë të saktë informacion. Okay. Po Arbi, çfarë nuk thash të saktë un Arbi? Jo, po them duhet ta sqaroj Elenën. Se si ishe atje, su takuam bashkë? Kam qenë, po them, po nuk kam qenë pjesë e procesit. Se përfshirë në proces, ta. Po e kanë të ndaluar deputetet të marinë anësi në një garë. Si? Deputetet e kanë të ndaluar të kenë anësi në një garë. Si dhe kryetari degës në detyrë? Edhe njerë, po flasim për proces të votosh ose jo. Aha, nuk e di se nuk i kam kontroluar që ti jemi sinqer. Zotja Galliu, pyetja se s'ka, okej, se kam një pyetje me tek pika e parë që ju theksuat. Kam një merak, po themi, ose një kureshtjes, po themi merak. A parashikon platforma e Zotit Ali Beja, e mbështetur nga, si që thatë ju, ju dhe 30 të tjerë që bëjnë 31, a parashikon që deputetet e përjashtuar nga grupi parlamentari Partisë Demokratike janë një numër, nuk e di saksisht se sa, po janë disa, 4, të rikthehen dhe të bëjnë pjesë e grupit, apo jo? Edhe njërë, ajo nuk është një platformë e Zotit Ali Beja. Aji është një diskutim i të gjithë kolegve që zjati prej javësh me të drejtin që mbas dëregjes të Zotit Basha. Dhe mbas diskutimeve të vazhdushme, ka vetëm një thirrje për bashkim, ku dhe kolegët e përjashtuar në atë kohë nga vendimarja, të jenë pjesë, por duke zbatuar parimin që personat non grata nuk mundet kursesi të përfshihen dhe të jenë përfaqësi të Partisë Demokratike. Për një arsye shumë të thjeshtë, pra që kosta Shtetet e Bashkuara në mënyrë zyrtare thonë që ndërpresin komunikimin dhe mbështetjen e Partisë Demokratike në të drejtohet nga një person në grata. Ne këto kemi kërkuar. Sikur se Zoti Basha u troq dhe Zoti Berisha të japi rrugë bashkimit. Pra të bëjmë paqe pa Berishën, por çka do të thotë kanë për senat apo për deputetët e Partisë Demokratike? Zoti Agalliu. Zoti Koka pyet, a kandidoni për Senatin Amerikan apo deputeti i Partisë Demokratike? Me këtë narrativ dolet në 6 mars dhe dolet të tretë në igar me 3 veta. Tani, çfarë kërkoni më shumë? Ju jeni humbsa dhe thjesht nuk mund vini kushte. Fitusat e mundë. Nuk të digjoj sakë. Qa kemi fituar, ke fituar një dalë nga mërë, ke fituar një dalë nga mërë, se bashkë nuk fitojnë do, ka që thjeshtë, është imaginot i sana duhet. Mi pra nga kalemi, falenderoj shumë për lidhjen, po nuk keni humbë të një që ka që thjeshtë. Po të letë lirë dhe je i fituar në mision kur duash të zinë. Agalliu, natën e mirë. Faleminderit. Sot ka fituar një betejë, prandaj nuk mund të sa. Dhe shtatë ku dhe kushte vëlla. Gjeografinë e zgjedhjeve, ta dhan departamenti i shtetit. Nuk ka paqe, nuk Berisha të mos jetë pjesë e konjunkturës. Nuk mund vend kushte humbsat, po them derë. Nuk po them pakica, sepse fuqia e demokracisë, fuqia e shumicës është se si trajton pakicën. Por humbsat nuk mund të vënë kushte, edhe këta ne kemi fiks humbsat. Këtë mua më duket Instagram. Jo, e kam seriozisht, kjo është ide personale. Kam të mund të them diçka fret. Edhe un ka vendin e një tani në sekondë. Në sekondë, një sekondë, është shumë interesant. Do të flasim të gjithë. Ta mbarojmë. Le ta mbaroj koka me radhë. Me që jemi në fund fare. Unë mendoj se kjo më i urti ndërta Romemaj. E vetme gjë, domthonë përgjigjja ime është ligjërimi asaj që ke vënë titull. Bishtat mundohen të nxjerrin bishta pafund për të mbajtur peng Partinë Demokratike. Dhe këtur më të mazë e kjo nuk mund të ketë, në basë asaj që më dëmën janë humë sa kongenital dhe rizetivist. Dhe tani, në vënd që thonë, ovla, dhe në vënd që talizojnë drejtë atë që thanë demokratët në 6 mars, tani këta dalin thonë dhe vendosin kushte këta. Këta kush janë, ovla?
Qa përfajson ta? Thashe, vetë me gjithë që këta mund kërkojnë për mendimin tim, është një ndjesë e madhe dhe e sinqertë për atë që bën demokratëve në 8 janar dhe për atë që kanë bërë demokratëve në 8 vite duke i qeverisur dhe duke çuar nga humbje në humbje. Të them diçka për 8 janarin, të njëjtë mendim siç ka zoti, mfal di sekond. Të njëjtë mendim siç ka zoti Koka, ka dhe pjesë e madhe foltore se nuk duhet ta që ta identifikojë zoti Koka me foltore. Kërkojnë ndjesë. Ne kemi mua këtu për foltore, nëse ke për foltore. Ta kërkojnë që të gjithë antarët. Bledi nuk është pjesë e foltore. Të gjithë po pra, thash pra, ndava. Të gjithë antarët e Partisë Demokratike të konformohen dhe të kenë një ide. Si Partia Komuniste Kineze, që të jenë të gjithë në një standard, në një format, mendojnë si lideri, ndjekin hapat e udhëzit edhe të na shpi përpara drejt fitoreve të reja. Nuk mundet që në Partinë Demokratike që njohim ne dhe duam ne, kemi të gjithë të njëjtin opinion. Mendojmë ndryshe, është e thjeshtë. Kush po i pengon këta? Çka po i pengojmë? Hynë se li, ngritën flamurin, lynë, bënë, regulloni, oqën, gjitha me dyre shumë mirë, bënë, i bënë, gjitha, qatë dëshëm e? Se i kësi të regulloni njerë, i drejtojnë, regullojnë zyra, shpërndajnë zyra, zihen për zyra, nuk po kam zyra për të gjithë, 29, zihen, ndajnë zyra, se ka edhe nga këto probleme, po gjithë si, se janë bënda për tisë. Po e ke këshu, me fakta, edhe, ka edhe nga këto probleme, po vazhdojmë. Tani, kishim me zotin Basha një betejë të egër epike. Betej kreshnikësh, i ku zotin Basha, një li vetëm. Doli zotin Ali Bej, tani, po bëjmë një betej me armikun tjetër të klasës. Nga doli Ali Bej, ko doli? Doli, do i bëjmë zotin Ali Bej, që thonë? Ju thonë, e mendonin ndryshe, po s'keni pse të mendonin ndryshe. Ju do t'jeni të shumica të konformuar këtu, si antarë partisë që jeni këtu, se po dolet në rjeshti, të presin, nuk jenë asme ne, je ku lakë, je njëri që duhet përjashtohesh, je njëri që nuk mendon si ne, je njëri që nuk meriton respekt. Këto janë ide të sot. Kjo është Partia Demokratike, për këtë luftuam ne. Te zoti Berisha, se kam gjuar, këta mendojnë që ne kemi vënë personal të gjuh. Apo shikon narrativën politike tani unë smerem me zotin Berisha, po un ne nuk kemi gjë personale me zotin Berisha, përkundërzi. Konceptin tim ashtu siç e mendoj, siç e mendoj un, zoti Berisha nuk i dha mundësi demokratëve ta adhuronin gjithë jetën. Sa të kishte frymë se Liberisha, ta udhëronin. Nuk ja dha mundësi. Nuk ja dha mundësi, praktikisht. Sot, si që ka arë situata, nuk ja dha mundësi demokratët që ta udhëronin. Ata do të udhëronin, po të merte dënimin mbi vete dhe të ikte me të. Dhe njërë, jo personale. Nuk ishte demokrat në datë 19, që është mendonte që kjo ishte gjithashtu shprehen. Kishe pjesë nga këta që janë të fëltore sot, që thoshin që Berisha duhet shkarkuar, që janë sot deputet dhe janë pjesë. Takon e ambasadorin amerikanë i gjashtë fushatës. Pa Gron Shej, Edit Hargji, Bart Kadili, tha po, nuk do t'jetë pjesë e fushatë. Bart Kadili se ti t'jetë pjesë fushatë. Tha në fushatë ta, ishin drejtë ata, ata kanë drejtë në zotit dhe në fushatë. Tani, këta persona, dhe në zotit e Gron Shej, të lutëm, le ta mbaroj logikën. Tani, ne nuk kemi asnjë gjë, ne nuk kemi asnjë gjë me unë problemi. Asnjëherë, se e kam bërë, a Gron Shej e kam pas vetë. A Groni nuk ka dhënë asnjë. Nuk u shpreh. E kam pasur vetë. Asnjëherë në emision dhe ka thënë. Po, e vërtetë, thonë nuk shpreh. 85 herë. Po, tha nuk shpreh. Po, vetëm zoti Basha shprehu që tha do ta kem. I kërkoj ndjes. Sa të kem frymë. Tani, ne nuk kemi asnjë gjë me individin Selim Berisha. Ishte rrugë drejtë ajo që ndoqi me gjyqin, e presim akoma. E presim se nuk duhet fitoj Selim Berisha gjyqin me sekretarin e shtetit të shtetit bashkuar të Amerikës. Dishoj fort. Do jetë dita më e bukur jetës time. Ta them prapra. Do jetë dita me bukur jetës time. Do jetë një fitore epike. Do jetë një fitore epike që do kemi që të tregojmë brez pas brezi, e kupton? Unë e pres, me zore presat ditë. Vazhdojnë të betej, vinte fitimtar, edhe ne të dinim të adhuronim njëri edhe. Se djatha ti ju e dini, për ti të djatha të kanë. Ka një odhej e shpirtra. Ka një lider. Si që ka, qëto për ti e djatha. Ne këta duam. Mirë, duket se 70% e demokratëve ende e kanë. Kjo është, duket se 70% e demokratëve ende e kanë atë pozicionim. Kam i dyshim tjetër. I ka vjetur zjedhe? Jo. Se nga ta unë që të thimë. Cili dyshim? Cili dyshim tjetër? Me ramën për të mundër demokratët. Që sa Liberishën e panë si mjetë demokratët. Për? Për të shuar pëdën në një zgjidhje që nuk i pëlqente sa ishe sa Liberishë aty. Sepse Lulzim Basha. Qështë e i ke Lul Bashës. Bravo. Po mirë, ka të gjitha qëllimet që nga arritur atër. Lulzim Basha sot e ishte kryetar partije, i adhuruar nga masat, i adhuruar nga degët, qofë se i nuk të kështë marrë vendimin datë nëndë.
Qofse ishte për interesin e vet personal Lulzim Bashës, e kishte sa liberishën aty krah gjatë siç ka qenë 8 vjet, siç ka qenë 8 vjet. Po demokratë njerëz fetish, më burrë, më valla njerëz demokratë pse kanë fetishin? O zotri, a u zgjodh me 80% vota? Pse kanë fetishin? A u zgjodh me 80% vota? I ka sjell, i ka çuar nga fitoria në fitorie. A u zgjodh me 80% vota? Ka çuar nga humbe në humbe dhe ai kurrë nuk do të kishte 80% votave. U zgjodh me 80% votave. 13 është shumë shpejt. Kush po? 13 është shumë shpejt ja dhan. Lulzim Bashë. Po pra. Dhe pesa e vajti votoi dhe ja dhan dhe i dhan edhe sa arresto në 6 mars. Po si ishin interesin personal individual. Dhe jo menaxhuar nga Jemin Gjana. Individual, personal, dhe Jemin Gjanës nuk mos mi sill tavolinë. Personal, nuk është duhet të pak ligjen këtu tani. Në diskutim. Po të ishte interesin personal Lulzim Bashës e mban Sali Berishën në krat djath. Atë vazhdonte. Por Lulzim Basha ka tek këtë gjë ka bër për interesin e vet, tash ka marketuar çdo gjë. Ata dorëshë më pusë e thotë, nuk i ka se ka nuk i ka se ka bën kushma. Dhe për interesin e vet marketoi dhe pasi ka shërbim, po kur i ka bën se ka më shumë aty. Lulzim Basha nuk është më aty. Po çfarë? Nuk ka shumë aty, nuk ka. Nuk ka shumë. Nuk kush i takon ju më tani kush i takon person. Kam një shkrim. Unë vetëm një konstatim gjuka do të bëj për mbyllje se duhet të bëj një pyetje të fundit. Demokratët kanë treguar që fitojnë kur janë bashk dhe janë alternativë reale për njerëzit. Morale. Sepse sot dhe në të ardhmen ne duam të arrijmë ajo. Si arrijmë? Ky bashkimi. Duke shitë kauzat? Tani ky bashkimi po them. Duke lu, në 2005 në 2005 në 2005 Sali Berisha Sali Berisha Sali Berisha ka realizoi ka pse më gazbardhën e Lul Bashë demokratë pse nuk bëni bashkë është ofendor demokratë fitojmë kur bëhemi bashkë dhe duket sikur refuzoni të bëni bashkë se cila pal nga pak po njëra pal ndoshta më shumë pra ideja pra tani ideja është në partinë aty e keni po dëshmë të ndonjë shkoni kontribuoni që Partia Demokratike nuk e ka luksin dhe nuk ka mundësi reale dhe nuk mund të jetë alternativë qeverisë. Të zvaritet mbas propozimeve tuaja, duhet të fillojë aksioni politik. Nuk mund të merret më me drafte me çdo njerëz që del flet dhe me aliatin strategjik të Republikës së Shqipërisë. Drafte do Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Tani çash lajmi tjetër më interesant. Ka filluar zbatoj edhe Britania e Bashkuar non gratë. Mund të ketë edhe Bashkimi Evropian. Çfarë do të thotë kjo? Ku do vëmë ne në Shtetet e Bashkuara të Afrikës? Po na dolëm dhe këtej. Tym këtej. Se kanë të kanë vizën tënde, s'ka hallin e opozitës. Si? Ti ke hallin e vizës tënde, s'ka hallin e opozitës. Hallin e Partisë Demokratike dhe të Shqipërisë. Dhe të Republikës së Shqipërisë. Nuk mund të jetë Partia Demokratike alternativë qeverisëse ku nuk ke aleancë me partnerë strategjik. Shqipëria si qeveri, Shqipëria, të gjithë ambasadorët janë pyetur edhe përveç asaj. Shqipëria, meqenëse përmendë ambasadorin britanik nga Partia Atlantiku, çfarë është kta? Britania e Bashkuar ka filluar të zbatojë mekanizmin e non-gratës. E di kush është Partia Atlantiku për mua? E Partia Atlantiku është që gjithë ne, unë personalisht, kam ngritur pyetjen, a ka apo s'ka prova për këtë njeri? Dhe po si unë mendon edhe një senator amerikan, që quhet Liz Zeldin dhe e pyeti sekretarin e përgjithshëm. Nuk është çështja këtu. E pyeti sekretarin e përgjithshëm. Nëse ky ka zotri, këtë çështje fakt të krau më burti lidhje me faktet e vërteta thaan që kena pas nga mediat dhe nga shoqëria civile. Çfarë presim okay, se zoti Koka është tetë diskutuar kjo, zoti Gaba është tetë diskutuar. 30 prilli, ku vendi? Në këtë pra flasim për një datë të nesër. Ai ishte në 8 në 17 maj. Koka, 30 ku vendi 30 prilli. I hyrin llav, më fal për shprehjen sa liberisë dhe pastaj në 9 shtator u kujtuar që ishte pro amerikan. Zoti Kota, çfarë bën, çfarë ka në plan, çfarë ka ndërmend, çfarë është kuvendi 30 prillit, çfarë i sjell Partisë Demokratike? Shiko, un pres, se nuk e di se për shumë detaje, un pres. Cimenton këto vijat ndarëse, i mbyll apo i hap më tej? Po sigurisht që nuk ka vijë ndarëse, më nuk janë demokratët Lul Basha dhe Gazbardhi dhe Makaren Kelida Libeja. Demokratët janë shumë më shumë dhe demokratët janë shumica që foli për pa përfundimisht në 6 mars. Un pres që kjo çmenduria e trakteve, siç thot Genzi me drejtë, e që gjasme që i quajmë platforma të mbyllet dhe në 30 prill mendoj që kjo çimentohet një herë e mirë dhe Partia Demokratike të fillojë të bëjë atë që duhet bëjë dhe për cilin unë kam kërkuar që ky status quo që ishte me zotin Basha dhe me ndryshimin që erdhi tashmë të ndryshojë dhe të bëhet opozitë serioze më zotri. Sepse realisht përballë ke një opozita që sapo do të gojë një regjim i cili të ka marr peng çdo gjë.
Më mirë mos hapi gojën sesa ta shesi. Po nuk është kjo çështje. Se kush e ka kapur gojën, ka shitur në dritë, kush e ka shitur gojën? Pse flet shumë më burr? Jemi viktima. Nuk jemi viktima. Ne nuk jemi viktima. Ne jemi njerëz që duam që BD-ja të ndryshojë. BD-ja në 2022 nuk mund të jetë BD-ja në 92-shin. Unë mendoj që BD-ja është ka vend për ju të shkojnë në Partinë Demokratike dhe të shkojnë mbas PKI. Nuk më nxjerr dot mua as në dritën e askush në Partinë Demokratike, meqense the për një sintetë se kam një informacion që bombani, që është shumë shumë lehtë. Njësia që ka flakur Ramiz Alim, tek teta, më kanë më solli një demokrat i zonës një info që kryetari i sapo zgjedhur që ka LSI-s. Po mi me detaje. Seriozisht e kemi. Po, ama seriozisht e kemi. Po pra, demokratët që kanë luftuar për të doli si doli si doli të ta çoj info të kush është kryetaria dhe kryetaria ja ta çoj Fredela dhe Manzici jo ta jep lejen këtu për ta nxjerrë emrin ky që thotë se Ma më punë si foton e zotëris e zgjedhur me në LSI ti thua me jep me foton. Nxire, nxire, nxire. Ja vashë ja çova frenë. Nxire, nxire. Ja çova frenë. Ja çova frenë. Të lutem. E bën si apo ke sa grupin e 30 prill. Të lutem diçka ndryshe nga ti shumë interesant. Nuk them që i kuante grupin e medias. Mos e mbivendosin. Grupin e medias, nuk Partinë Demokratike, e drejton, e drejton, Grupin e medias e drejton? E drejton Komisionin e Themelimit. Apo jo, siç dihet. Facebook-un e drejton Facebook-un. Grupin e medias, unë vetëm atë që ka, e drejton Komisionin e Themelimit. Kush ishte deklarata publike e Partisë Demokratike për rastin Aqif Rakipi që shpallët non grata? Po ka lexuar zoti Noka të nesme, po po do vazhdoni. Jo, prate, nuk e di se mbaj më, nuk po do të nuk e kam dot tani atë Partia Demokratike ka çdo non grata, për çdo non grata që shpallet sot në Shqipëri, ky çgoj. Pse se ka bër mendoni ju zoti Sefa? Pse është kompleksuar? Po ka bër zoti Noka të nesme ka bër deklaratë çka ka kompleks. Ka bër për departamentin e shtetit. Ka një lidhje me zoti. Çfarë lidhje ka non grata? Çdo non grata që del këtu, që dhe mund të dalë nesër pas nesër. Aq çifra ekipi është i sankcionuar dhe nuk është non grata. Është non grata nga departamenti i shtetit. Është sankcionuar zoti. U them është nga departamenti i shtetit. Ndryshe dhe non grata është ndryshe. Është nga departamenti i shtetit. Ne po të dakord. Sigurisht dhe flit siç është për të folur, sepse e vërteta e madhe është që Sali Berisha është shpallur non grata dhe sot nuk e një fakt. Ndërkohë, të dy zotrinë që u shpallën non grata, si zoti Ndroqi, ashtu edhe zoti Rakipi, i kanë vendime të gjykatave mbi të cilat është marrë vendimi i tyre. Dhe mos bëj krahasimet pa gjykatë. Ku gjykata ka Aqif Rakipi? Si? Ku gjykata? Fakt, për çfarë dërheqën Aqif Rakipi nga mandati? Pse kështu është kur s'ke memorie politike? Dhe se kishte pas i dënim, pra të rinë, jo, pra minimalisht kishte dhe i dënim. Jo, po sankcionimi që i dënim, nga thesari, nga thesari, nga departamenti i shtetit, kishte të bënte me vjedhjen e votave. Kishte të bënte me vjedhjen e votave. Dhe arsyeja është se thotë, ka minuar demokracinë, ka vjedhur vota. Ti mendoj që Sali Berisha është i korruptuar? Ore zotri, ti mendoj që Sali Berisha ka minuar demokracinë në Ballkan? Po ta them me qendrimet edhe një tjetër. Të them diçka dhe ti mendoj që Aqif Rakipi ka bërë vota? Ju ta po ta ke video bindes tënde, më fol me bindën tënde, leça thotë dokumentat. Pyetja është, Sali Berisha është i korruptuar sipas teje? Po apo jo? Ta japu përgjigje. Po apo jo? Unë nuk jam. Po apo jo? Unë nuk jam edhe një tjetër. Zotri, po apo jo? Vjen përgjigje këtu. Një tjetër. Është i korruptuar Sali Berisha? Po tani unë nuk jam. Po, apo jo, gjysor më zotri. Zili avokat pra. Unë nuk jam organ gjysor. Fol me bindjen tënde. Po me bindjen time, me bindjen time, me bindjen time. Po apo ta them pra me bindjen time, unë po të them me bindjen time, unë nuk jam organ gjysor që të flas këtu. Dakor? Po si them tani, nuk ka. Po apo donën faktet, po donën faktet, çka them? Në fakt që kishte gabim, po ishte? Dakor. Si them? Dakor, unë bëjë një pyetje, nuk jep dot përgjigje. Tani edhe një, po ta them prapë. Bindjen time nuk e trajtoj. Po ta them prapë. Mos trajtoj bindjen tënde. Jo, mos vetëm bindjen. Bindja jote se po trajtoj bindjen. Dhe që parë the që unë mund të vezi, po presë Sali Berisha dalë. Po, fitoj gjyqin. Do të bëj pyetje. Ti mendon që Sali Berisha është i korruptuar? O zotri. Ti mendon që Sali Berisha ka minuar demokracinë? Ja po ta them prapë, po ta them prapë, po ta them. Ka hapur gjyq ndaj sekretarit. Deri po çka bën se diun, po të bëj një pyetje që s'mjet të përgjigje. Sekretari i shtetit. Përgjigja e pyetjes që kam bër është ajo që ta rrezon atë në mënyrë që po ta them pra. Unë që kam bindje dhe mezi po presë Liberisha. Unë dua qendrimet e Partisë Demokratike, qendrimet e Partisë Demokratike. Zotri, po një pyetje të dytë. Ja po ta them pra, do më djosh. Po apo jo? Jo, unë që po them, po apo jo? Dita më lumtur e jetës time do jetë që të fitoj gjyqin sa ti Berisha. Dua e di pse ka Më lejoni ta mbyllim këtë. Jo, ta provoj pavajsinë e tij.
Unë s'dua ta bëj njëri pjesë në Berishën, kaq e thjeshtë. As sekretari i shtetit, pas pyetjes së kongresmenit Liz Eldin nuk i është përgjigjur ndaj kësaj pyetje, me këtë notë dua ta mbyll dhe kjo është po themi ajo fantazma se reja që endet mbi kokat e atyre që nuk janë pak që e bëjnë këtë pyetje. Dhe vetë Zoti Berisha e ka thënë në fakt disa herë më tregoni një provë të vetme. Unë s'kam asnjë provë, kam vetëm një datë që është e premtja kur rikthehem me Politico. Deri atëherë falenderoj katër miqtë që ju bashkuan këtij debati edhe një herë të zjarrt por pa i kaluar kufin të etikës. Të dashur miq dhe armiq, jemi të premten deri atëherë, bëfshi gjumin e ëmbël.